Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me Zonjën Valbuna. Sot do të përgatis një recetë për një ndjekës të kanalit tim për Juli Shehun. E dashur Juli, për recetën që do të përgatisim duhet spec, krip edhe vazot që i kemi bërë gati dhe ujë. Sasia që kam përgatit sot është 400 gram, sepse unë do mbush të dy vazot. Se sasia e turshive të specit i djegës nuk bën shumë e madhe, sepse nuk është një ushqim që serviret me shumicë, por është thjesht për të dhënë shije ushqimet. Du të kemi parasysh të kjo recetë, patjetër t'i vendosim dorizat, sepse mënyra se si do t'i fusim turshi, do t'na djegën duhet aq shumë po të prekëm syrin, do t'na dëmtojnë. Prandaj duhet me patjetër që t'i përdorim dorizat. Vazhdojmë nga puna. Ne nuk do t'i fusim në turshi si që është speci, pra. Do ta heqim bishtin, do ta çajmë specin e djegës dhe do t'ja heqim bërthamën. Sepse nuk do zbutet speci fare, do t'rin kështu i fortë si që kemi ne. Në qoftë se do ta fusim në vazot e vogla, do ta presim sipas dëshirë, pra. Prerja specit në copa është sipas dëshirës. Unë gjithmonë e bëj gatshme që ta kam gati për servirje. Dhe këto jam sugjeroj edhe ju, pra mos ta lëm në të gjatë sa është speci, po ta zvogëlojmë. Kështu veprojmë për gjithë sasinë e specit, pra. Heqim bërthamën, e ndajmë në pjesë dhe e fusim direkt tek vazoja që e kemi bërë gati. Aftësia e djegës e specit është shumë e vogël në krahasim në qoftë se futim specin kështu siç e shikoni. Sepse ju hiqet bërthama, sepse bërthama ka më shumë forcë djegëse. Prandaj ja u sugjeroj këtë recetë, sepse është një recetë shumë e mirë. Do të më kujtoni kur ta servirni në familjet tuaja. Sepse edhe fëmia do ta kërkojë këtë recetë që ja u servirni. Kena mbush vazën e parë, vazhdojmë me vazën tjetër. Pra si që shikoni, fix 400 gram të specave janë okay për këto dy vazët që ne kemi zgjedhur për sot. Për një vazë si kjo, pra duhet një lugë çaj. Siç më shikoni, më krip. Ja hedh në sipër. Sasia e ujit është sa të mbulohet vazoja me ujë. Pra, në këtë sasi. Juli, tek përgatitja e recetës, do të keni gjithmonë kujdes sasinë e kripës, pra, sepse sasia e ujit nuk prish punë fare. Hedh sasinë e kripës, sasinë e specave dhe ujin do të hedh sa të mbulosh specat, pra. E shikon si që kam hedhur në kripën, kështu do ta hedhni edhe ju, dhe sasinë e ujit kur mos u ngatroni, sepse s'prish punë fare, nëse ke zgjedh sasinë e kripës. Tani bëjmë mbylljen e kapakut, minjër e po thitim në mënyrë që mos të marrin ajër fare. Dhe për 10 deri 12 ditë janë gati për servirje. Në ambiente normale, pra nuk do t'i fusim në frigorifer. E dashur Juli, kjo ishte receta që zgjodha pikërisht për ty sot, sepse recetat për turshi do vazhdojnë, sepse është koha fiks tani në vjesht për këto receta. Duke ju uruar një ditë të mirë, ju përshëndes, mos harroni të bëni subscribe te kanali im. Shihim në videon e radhës. Miru pafshim!